Historia e gurit të gjenetit Në meke, kishte një emocion të papar. Më në fund, dërtimi i qabes kishte mbaruar, kishtë ardhur radha për të vendosur edhe gurin e zi në vendin e ti. Për këtë gur, thua se kishte zbritur nga i gjeneti, por gjithë të fis mendonte se i pari i ti e meritonte të ta vendos të gurin. Kështu kur se si nuk u morën vesh. Lindi një nga tre madhe, punëtorët thoshin, Ne do të avendosim në muret e qabes gurin e zi. Jo, do të avendosim ne, thoshin disa të tjerë. Një i moshuar, i cili mendoj se fundi i kse nga trese nuk do të ishte i mirë, u tha atyre që ishin aty. Më dëgjoni mua, të zjedhim një gjukatës nga mesi unë, që këtë pun të përfundojmë me të mirë. Këtë përcaktoja i, le të avendos guri në vendin e ti. Për mendimin tim, ta bëjmë gjukatës atë që do të hyjë pari në derën e qabes. Të gjithë pranuan këtë mendim, po qëndronin të gjithë në heshtje dhe me sy të drejtuar ka hënga dera. Val, kush do të hynë të i pari? Pas pak, nga largë u dukë di kush. Emocioni ishte shumë i mathë. Val, kush ishte a i që po vinte? Ndërsa gjukatësi po prite të afrohej, në fytyrat të tyre u përhap një busjeshe e ombëll. Sepse, a i që vinte, ishte pikërisht Muhammed Emini, sallallahu aleyhi wasallem, të cilin e donin shumë që të gjithë. Allahu i lartu a kishtë dërguar atë. Të gjithë u gëzuan dhe brahoritën me një zë. Po vjen Muhammed Emini, a i është njëri më besnik. Të gjithë do të apranojmë vendimin e ti. Muhammed Ali Selam u aflua me busjeshje edhe u dha Selam të gjithëve. A nuk din të azia për atë që kishtë ndodhur. Nga se ditët e fundit, kishtë qenë i ashtë mejkes. Rëndaj, ata ja rëfy e në gjendjen. Pastaj, a u tha atyre që i kishtë afer. Më silë një një Ata me një herë ja solën një mbules, ndërsa i ashtrojnë mbulese në tokë dhe vuri gurin e zimbi të. Të gjithë për shikonin me kureshtje. Muhamedi tha, Tani, gjdo i pari fisit, leta ta kap mbulesën me një cep të saj. Pare të paret e fiseve kapën mbulesën në skajet, pastaj të gjithë së bashku e ngritë ngurin lartë. Ndërsa Muhamedi a.s. e mori me duart e ti dhe e vendosi në vendin e ti. Në këtë mënyrë, të gjithë së bashku e vendonë së ngurin e shend në vendin e ti. Problemi u zithë dhe të gjithë mbetën të kënaqur. Guri i zi që nga ajo ditë qëndron aty pikërisht ashtu siç e kishte vendosur Muhamedi. Ata që shkojnë dhe vizitojnë Qaben mund ta prekin atë. Kështu e përkujtojnë pejgamberin alayhis salam dhe i dërgojnë atij salavat. Ata që e puthin dhe i marrin erat i guri thonë se ai akoma kundërmon erë të konçme.